Mirë mëngjes, mirë se na vjen në studio. Mirë mëngjes, mirë se ju gjej. Sot e kemi zgjedhë me folë për harmoninë bashkëshortore. Na ka ndodhë shpesh me përmend këtu, edhe për përvojës teme që që për fëmi është ma mirë tash bile këmëron, ma herët e shtjelojsh a ma gjatë e krejt, për tash këmëron i farë përfundimi që për fëmit, mas mirë ti është me qenë prind të lumtën. Ajo në bashk, ajo në domës, është kryesoria me qenë prind të lumtën. Se edhe me qenë bashk me gjdo kusht, që është plët shikus tonë, besoj me ndojnë që ashtë që duhet, gjithë qysh mos me pas divorc, divorci është i keq, me qenë bashk me gjdo kusht edhe po harmoni, është e keq e gjithashtu për fëmi. Edhe një artikull që e kom lexuar thotë që fëmijët nuk i bën përshtypje divorci, qatë shumë, sidomos fëmijëve në 10 vjet, si bën gati fare përshtypje divorci, dhe sa ju bën përshtypje kur një prind nuk e respekton tjetrin. Edhe ajo i krijon traumë që s'mundet me të kalu të njëjtën. Po, jam plotësisht i njëjtit mendim. Natyrisht që jeta bashkëshortore si pikë synim gjithmonë e ka një jetë deri në fund së bashku me bashkëshortin, bashkëshortën e me fëmijët, me familjen e vetë të ngushtë të gjerë, por prapë jeta na sjellë sfida të ndryshme dhe gjendja mund të ndryshoj gjatë rrugës edhe mund të vinë problemet e atilla të cilat është pak më vështirë ose më vështirë me i zgjedh dhe natyrisht që ndorja ose divorci nuk është një prej alternativave tani nga një herë mund me qenë një alternativ shumë e mirë për arsye se çdo alternativ tjetër është më e keqe. Po është shumë e rëndësishme që para se mu ndo të kemi një trajtim problematikës supori bashkëshorti me bashkëshortën dhe pastaj në qëfëse vrejhët që ata po kanë nevojnë për ndihmë të profesionalistëve, atëherë duhet të shkojnë të profesionalistë, pro të terapeut familjar, terapeut bashkëshortor, të cilët në mënyrë të pa anshme dhe në mënyrë profesionale dinë të orientojnë dhe të përkrohin në një farë mënyrë shkrirën e ideve të dyve, bashkoj shkrim në atyre ideve dhe në normalizim në situatës në familje. Ka njëherë më duke të ndodhë shumë shpejt divorci, përshka trendit se masi që shijet që është ma i letë për kratë ma shumë nga shëshnia, ka njëherë kom pa dhe rastit që vendosim shumë shpejt mu divorcu, para se mi provu këtë mënyrat që është me ndajt bashkë ose me komuniku ma mirë, se ka njerë problemi mund me qenë veç të komunikime që mundet mund drejsh me një mendimin e një psikologu. Po, unë personalisht që ka kam vrejt edhe në Finlandë atje se unë nuk eksiston në kënë do një pacient që ka probleme familjarë ose problemen me fëmijë ose bashkëshortore kështu, këtu ndarjet që bëhen në mënyrë impulsive, për mendimin të hem janë shumë të gabueshme dhe shumë dëmshme. Ndarje të rap-tap. Po, janë ndarje që të regon më tepër për qërgullimin e personalitet të aty në individve, pra është diçka që ata njerëz më tepër janë emocional se sa logik. Dhe në momentin që është ma shumë emocional, atëhere emocionet i thojnë këtë moment du të veprash kështu, astaj në sistemi nervore i kemi ato qendrat ku një emocion të duhet të procesuhet, të transferuhet në pjesën e trurit që cili aja analizën dhe më hondjenja që vinë në përmes atyre me emocioneve dhe mendimet që nëziten dhe pas taj, ata e bojnë një lej feedbacku, mbropa thët e kjo nuk po duket bash mendim i mirë që po vjenë për mes emocione, por duhet veprash ndryshe, por të këtë roste nuk funksionon kjo pjesa gjysme e pjesës trurit, me thënon vetëm gjysma e tërsis trurore dhe naturisht që në ato roste vinë dëmon gabime, të cilat zakonisht, sa i kumë vrejtu në Finlandë atje, zakonisht jenë vendime të gabueshme për arsye se
për arsye se i vrejnë ata pas një kohë që ka qenë çështja e impulsit, edhe arsyeja pse gjithmonë pothuajse gjithmonë është e gabueshme është se ti si individ edhe nëse ndohesh për një herë, domethënë është shumë të rëgjohë, është shumë vështirë ta gjesh një qift bashkëshortor i cili tek i cili vetëm njëri ka gabime ose vetëm njëri duhet të përmirësohet. Pra, ndoshta tjetri ka më tepër nevojë për përmirësim, ndërsa tjetri ka më pak nevojë, por prapë se prapë dytë kanë nevojë për përmirësime. Edhe tash nëse ndohet për më një herë, atëherë afrohen me dikën tjetër edhe pa analizuar fare vetveten, edhe e njëjta gjë i përsëritet edhe me personin tjetër edhe kështu me radhë. Bile pa analizuar një libër të një psikologu atje në Finland që të regoj këtë që ishtë ndohë tri herë me bashkëshortet ndryshme dhe kishtë e thmije gjitha, por asë një herë nuk e kishtë të procesue, du me honë, arsyet e ndonjës. Edhe pas taj, kur nuk i ka procesue, tani gjitho problematik ju ka shforësërish, edhe në martesën tjetër e në tjetër, pas taj, mas martesës tret, të shkruj këtë që unë ndohëlla, thash jo, unë e mo nuk e përsëriti, dhe më honë të njëjtën gabim. Martesën të pëthonë gabim, ma? Po, njëjtën, jo martesën gabim, po njëjtën dhe përruarit, dhe më honë ndarje, dhe më honë një të menduarit që ndarëmja është gjedhje. Dhe më honë, tani, aj e merë, dhe më honë një libër të mirë dhe fillon të studion vetë vetën. Dhe kure studion vetë vetën, pas ta e gjenë, aj problematikën në vetë vetën, dhe kure pasi njëftohet mirë me vetë vetën dhe shkon terapi, martohet sërish edhe nuk ka më kur farë probleme. Martes e ljumëtur. Martes e ljumëtur, dhe më honë, pra ne du të mësohme që në mësë të kërkojme një farë mënyre fojnë të tjetëri, por asë mos të kërkojmë fojnë të vetë vetëja kur fojë është të tëtëri. Me honë ne duhet të jemi realist. Ate që kanë atakon neve, ne duhet të analizojmë dhe të ndryshojmë, të bojmë matë mirën tonë, edhe pas taj kur ne ndryshojmë, besaj që në atë mënyrë ndikon edhe të tëtëri, që edhe ajtë e shef që heqe, këtë person për ndryshon, edhe unë për ndryshoj, edhe pas taj fillon e ndryshimi të tërsishëm për të mirën familje. Por soj për këtë fëmijëve që e për mene, edhe unë bashkë kam lexuar për këtë qështje, është tepër e rëndësishme që, okej, ndarjet mund të ndodhen, por dhuratën më të mirë që mujnë mjau japë fëmijëve, prindërit e ndohëm, është një loj raporti minimalisht i mirë, ose në po, dëmohon, raporti shëndosh në mes dy ish partnerve, për arsye se gjdo fjallë të mirë, gjdo buzëqeshje, gjdo lehtësim që ja bon ish bashkëshortit ose bashkëshortës, është një dhuratë që kur fëmija nuk mundet të harëgjoj. Se prap janë partner në rritjet fëmive. Prap janë partner në rritjet fëmive dhe në farë mëndyre e ndihmojnë edhe vetë vetën, se njerëzit mendojnë që tash dume unë jemi ndo të e urej edhe dume unë të jashkatroj jetën e gjithë gjithë të negative që me ndonë, pa e prapë se nuk e kuptonë që është duke ashkatruar vetën edhe vetë vetës, për arsye se kur të urejsh edhe në brendësi tërë të tonë dhe dëmonë shkaktuhet një proces degenerues, dëmonë gritën, kortizolet, ndrinë, gjdo aspekti somatik dëmtohet, por edhe dëmtonë për shambull fëmine vetë gjithsesi, për arsye se aje është në mimikën e nonës ose të bobës, dhe me honë mërzin dhe naturisht në gjitët në organizm edhe pas taj dihet si kur pas taj shifët, në kur taj është i rritur, shfitët një jetën e ti të përdeqme. Pra, ju bëj shumë thirje që urejtjen mos e merni, sepse urejtja është si kur një helm që e mbonë ndorë edhe shkatran. Por na e përmendëm, i përmendi kej ka këtu ndarjet që nga njëherë bohën impulsive dhe që shpesh do këtë që në këthy në trend, po përbesej që një pjesë ma e madhe ndarjet i përjetojnë shkaku i problemeve ma të thela që i kanë brenda qiftit.
Ka qifte që edhe kur kanë probleme tila, që nga njerë duket që s'kanë zgjidhje dhe s'po e gjejnë një mirë kuptim mes vete, vazhdojnë me qëndru bashkë. Tu e sforcu qatë lidhje, tu e sforcu qatë martesë për të mirën e të qenurit bashkë, ajo që a ke ka vetë se e thanë në fillim që ma mirë me konë të ndorë, po të lumë tërse sa bashkë edhe në një situatë jo të mirë brenda familjes. Më dhonë, që shë përjetojnë fëmit këtë pjesën kur sforcohet që ajo martes, kur nuk i asë një mirëqenje, kur nuk e ki një mëngjes të bukur me familje, po nuk e ki asë një përshëndetje në mbrëmje të mirë, po që jetojmë krejt brenda një kulme. Po, unë kam lexuar shumë për këtë çështje edhe jo vetëm të lexuar, po që 20 vjet në psikiatri që punoj une i kam takuar të gjitha gjeneratat, prej fëmijëve deri në moshën mbi 80 vjeçare dhe gjithë flasin për prindrit. Edhe ai moshuari flet për prindrit e vet, për prindrit e vet, edhe ai pak më i ri, pak më të ri dhe secili më thon tregon për prindrit e vet, për përvojat e jetës. Pra, tani përvojat e jetës janë diçka, është ose një pasuri ose një borë. Pra, përvoja e jetës. Në qovë se një përvoja e jetës ka qenë e mërzitshme, ka qenë ngarkuese, ka qenë një borë, ka qenë një gjetrishtuese, ose të themi traumatizuese, atëherë naturisht që ajo do mëzdo përcjellët tek fëmijët dhe pastaj përcjellët, përveç që përcjellët tek fëmijët, përcjellët edhe në jetën martesore. Dhe njëra prej arsyeve që në çiftet bashkëshortore kanë problematika të ndryshme është pikërisht kultura e cila përcjellët nga prindërit e vetë. Përcjellët nga prindërit e vajzës, përcjellët nga prindërit e djalit. Domethënë tani unë e deshta ta them dhe natyrisht që këto ndikojnë shumë edhe në mirëqenien e fëmijëve dhe unë personalisht mendoj që një familje e tillë ku nuk ka lumturi, ata njerëz duhet të bashkohen, të ulën dhe të bisedojnë se çka po dojmë na. A i dojmë që ose për vetë vetën janë të knoqën, okej, nuk më pengon mua, unë s'flasim, jemi si shokë shkurt e shqip, por prapë se prapë ajo nuk mjafton që të jenë si shokë, për arsye se kanë fëmijë cilët i rritin dhe cilët kanë nevojë për jetë emocionale, për dashuri, për gjithë ati. E mbi gjitha, në shumicën e rasteve nuk është komunikime ajo pika më e fortë që e kanë, edhe nuk munden me thonë që jemi veç shokë, unë s'flasim, ti s'mflet, po shumicën e rasteve pak të mbëri rasteve që kemi mundësi me ndëgju edhe publikisht, jenë ato zënkat, problemet, dhuna, që nga njerë nuk vynë me konë hishtë dhuna fizike, është dhuna verbale që i shkaktohet vazhdimisht. Vazhdimisht, po. Po, natërështë që tash ata një verzion ke, për shambull, se ngucin asë njëri tjetëri dhe jetojnë atë mënyrë, po është pak si pak e besuash me dhe theja që një familje jetën bashke dhe pasaj nuk grindën për arsye se egzistojnë jeta si e gjithë shka. Pro, ne si momentin që bohemi prind, mon nuk jeti përgjësin veç për vetë vetën. Një prind ka përgjësin për vetë vetën, naturisht me maspari, ka përgjësin pastaj edhe për bashkëshortën ose për bashkëshortin, ka përgjësi pastaj edhe për fëmijët, pastaj ka përgjësi edhe për rrethin familjar. Tani, është kjo, jeta martësore është shumë e komplikuar, por është shumë e thjeshtë në qofë se dëshirojmë të kemë një drejtësi. Në qovë se jeta martësore për diken të të thëtë që një vojzë vjen dhe martuhet dhe ajo duhet harën gjithë shka nga vajzëria e vetë dhe duhet ta veshë si stojnë atë personalitetin që është në shtëpit burit, atëherë naturisht që është e përreja realiste dhe jo e sinqerte dhe nuk ka drejtësi. Por edhe e kunder ta, për shambull, në qëpë se kemi një vojzë e cila mendon që tani të shkoj dhe të për arsye se ta morë shambull, jam shumë e bukure, jam edukume, i kam këto, edhe
Tani nuk e respektoj asken, nuk e respektoj burrin, nuk e respektoj vjehrën ose diçka tjetër, gjëra tjera, atëherë natyrisht që nuk mundet me pas lumturi. Askush nuk mundet me pas lumturi. Pra, vetë bashkimi i dy personave do të thotë që përbashkohen dy personalitetet e ndryshme. Dhe kur bashkohen dy personalitetet e ndryshme, është e pamundshme që ata personalitete njëri prej tyre të zhveshet tërësisht nga personaliteti vet, i cili është krijuar për 20-25 vite në një familje të caktuar. Është e pamundshme, pra është sikur ti mbush, më të tentosh që çdo dy gota, çdo dy shishe të mbushura me ujë ti vendosim në një, nuk është e mundshme, pra se secili e merr atë pjesën e vet. Dhe tani gjëja më kryesore është që njerëzit të fillojnë të komunikojnë, të njohin vetveten, për arsye se martesa është një gjëja më për mendimin tim, gjëja më e komplikuar që mund të jetë, për arsye se ti po afrohesh me një njerëz që s'e ke njoft as s'e ke ditë. Pëlqen në aspekti fizik, edhe pastaj gjëra tjera, personalitetin ti nuk e njef, edhe është ke vetëm një mend pethëm, edhe një çështje në fillim të kur njoftohen dy të rinj, ata zakonisht e kanë fazën e parë që nuk shohin asgjë tjetër përveç dashurisë. Po. Në janë atë shumë dashuruar se nuk shëhet diçka të keqe tek tjetëri, dhe pastaj kur kalon ajo faza e dashurisë, fillon faza tjetër e realizmit. Edhe një fazë tjetër që është e ku secili dëshiron të pavarësohet nga tjetri. Me honë pavarësim, dhe aty lindin pastaj konfliktet, dhe në këto situata, natyrisht prindrit e mirë në këto situata, janë ata që i përkrahin vajzën edhe djalin. Po. Dhe këtu vjen pyetje, ajo pjesa e prindrimit që ata që i kanë dhënë për fëmirisë, ndikon, por edhe ajo i ka prindrit, dikush i ka patmirëse zgjallë, dhe prindit duhet me qenë ai që e mendon. Po. Fëmin e tjetrit e mendon si të vetin, dhe në qovë se dy partë prindë e mendojnë fëmin e tjetrit si të vetin, atëherë natyrisht që atu ka me posë sukses. Edhe në qëto rostet, për shama që i kemi ndonjë mdorjet për hershme, në qovë se do t'ishin prindrit që do t'bisedoni me ata fëmije dhe do t'i edukonin që i hejnë nga dalë, se jeta nuk është qa që thjesht që përdohën edhe përshkoj për gjejnë një tjetër, se dhe tjetëri është qashtu është edhe ma problemat. Ti argumentojmë gjërat pse këj individ nuk po të përshtotet, qka është qështja, edhe e kritikon në fëmin tënë, në që fëse është për ta kritikuar, i gjenë gjërat të fëmija ju, qka për mund është ti me ndryshu si fëmi imi, edhe pasaj tjetëri duhet dhe prejt njëtën mënyrë të me fëmi dvetë. Ashtu fillon ajë ndryshimi dhe ashtu lidhet ajo jeta normale bashkëshortore. Edhe për fund, se i kemi vetëm edhe 3 minuta, për fund, na jemi rritë, dëmë thonë, shumica për nesh në familje që jënë martu, dëmë thonë, se ju kanë thonë, dikush ka kalu koha, ka ardhë vakti më martu, dikush edhe në shtapa dëshirë, nuk njemi që jemi rritë shumë në familje që e kanë shprej prind tonë, dashnin haptas, edhe ma shumë kemi, jemi mësu me mësu dashnin prej pop kulturës, prej filmave, prej muzikës, prej ase, edhe të një kurdojmë me botë kundër të në që e bojmë prind tonë, menojmë që dashnija është kur mësë me pas konflikt, kur mësë me më përla, gjithmonë mu pajtu, në gjithë sand, edhe në qatë aspekt, të një befasohemi, dikon bileniva dhe pse e lumëtun me bashkërortin tënë, tha e më lumëtun se përlohemi. Në thënë kuptimin që, tha nuk është më rëndësia përlohëni, po më rëndësi sa ju vynë ko, mu pajtu mas përlohëmis. Dhe më thënë, sa ma shkurt që është ajo ko e pajtimit mas përlohëmis, ma i lumëtun e shifti. E ka njerë në kryot në kokë pej filmave dhe muzikës që shifti i lumëtun është që s'përlohën kërë dhe që pajtuon gjithë shka. Dhe më thënë, duhet me pranu që të realitetin, se kemi mësu pej prindve, po e mësojmë kesh pej filmave që dashnia, po nanën tjetër është qysh mu bot pjekon edhe mu pajtu, mës mu pajtu. Ashtu. Po, pikërisht, tani nuk existon, ashtu, mund njerëzit me gënyë, por nuk existon asë një qëftë bashkëshortor që nuk ka, dhe me hongrindje.
Edhe së është fundi botës. Jo, nuk do të ishim gjallë në qovë se nuk do të kishim grindje. Po. Por është qështja kryesore me honsësi ju qasem një grindjeve. Në qovë se grindja do të thotë që tani vetëm në grindje, vetëm unë fjalla ime duhet të ndëgjohet, për shama fjalla e burrit, ose fjalla e gruës, ose vjerit, ose vjerës, ose prindve të gruës, ose që pa dihën e dëmëhon, atëhere dëmëhon ajo grindje naturisht që e skalon. Pra arsye se kemë bojmë me një padrejtësi, që imponohet një individi, një personalitet, që dëmëhon edhe vlera njerëzore të cilat nuk i përkasin. Edhe naturisht që ato konflikti vetëm sa rritët, e zakonisht problemet e mëdha fillojnë pikrisht pe i probleme të vogla. Unë nuk e kur nuk ndodhë diçka që trap-tap, ndodhë diçka mëdha. Problemet të vogla që sa adresohen? Nuk adresohen, dhe në që ose problemet e vogla dim të adresohen mënyrë të drejt, dhe me unë duke mos me nduhe se është problematik fëmija jam, apo është dhe me unë vërshembol nusja, ose është djoli, dhe me unë dy onda, atëherë naturisht që problemet janë shumë të zgjithshme dhe është e vërtet që aty ku ka grindje, aty ka dhe dashuri, por jo grindje të vazhdueshme dhe jo grindje për të njëjtën problematik tërkohën. Duhet të desh që ti e ke zgjedh problemin edhe shkon për para. Edhe në fund, normalisht gatishmëria për më ndrejsh problemet do të thotë që gatishmëria me punu dhe me profesionist dhe me lypë ndim prej jashtë. Dhe më thonë se ka njerë e kemi atë turpin që zdoj me lypë ndim prej jashtë, se gjithmonë ka zgjidhje nëse fillimisht qaj qift është dashtë edhe ju ka shku mirë. Falënderit shumë edhe njëherë, se na përfundoj koha, si gjithmonë na përfundojnë shumë shpejt, pasi që kemi... Kemi për shkamin diskutu dhe në shkon diskutimi shumë mirë. Pyetjen e patëm se cila komunë ka pas ma shumë të divorce pej statistikave që i gjetëm prej vitit 2022, Prishtina, Prizreni apo Podujeva, e përgjigja e sakt është Prizreni. Befasisht, dhe më thonë që Prizreni kishë pas ma shumë, dhe më thonë, divorce, se sa Prishtina dhe Podujeva dhe qytetet e tjera, po interesant ishte që shumisa qifteve janë divorcu pas 5-9 viteve, 9 vjetve bashkë, dhe më thonë, shumisa atyre, divorcu më dhe më thonë, brenda një dekade. A jo mjashtë emisionit është? Ha? Jo, se mjashtë. Jo, ha? A deshte me dhëmë? Jo, mendova që kjo të regonë shumë, nëse e përfunduam, s'ko nevoj me registru, po kjo të regonë shumë që në qëfëse që ata njerës 9 vite kanë jetu o bashkë, do të thotë që kanë shumë vlerat për bashkëta. Po, do më thonë mundën me gjithë mundësin me bashkëta. Kanë mujë gjithë se si. Nëse komunikojnë.